si e pa Matoshi zhvillimin e sotëm, atë lloj demonstrimi, ato pamje që besoj na sjell regjia në vazhdim me sipër teksa e nisim këtë emision me një plan 3 pikësh. Udhëro Matoshi. Me thonë drejtën, kjo nuk ka ndodhur në Kosovë, që njësit të elitare dhe më hanë njësit të intervenimit shpejt me protestu para qeverisë, është hera parë në Kosovën e lirë. Kam përshtypjen se ka patur edhe një herë kur ka qenë zoti Thashi kryeministër. Po jo, nuk ka ndalë. Nuk ka dhënë protest para qeverisë, por ka qenë ngujuar në stacionin policor. Në komand, po, drejtorinë e përgjithshme. Drejtorinë e përgjithshme, po. Dhe tash, nuk kisha pas qef me pa këtë fotografi, sinqerisht. Por, më kujtuar brezit Ali, ministri flet për pajisje, flet për investimet në polici, po ato pajisjet edhe investimet në polici, në total polici nuk i qënë të shpija. Polici e qënë të shpija veç jetën e vetë dhe pagën e vetë. Polici i Kosovës e ka pagën mesatare 525 euro. Pra da e onë keni është e rekullumë ato që e thotë ministri Sveshla. 2200 euro, sepse, shiko, pa i ka logaritur si duke të dhe shtesa. Jo, shtesa, edhe me shtesa. Po s'mundet as me shtesa kushtim, ba din se s'mundet. Sepse duhet me punu, për pas 114, për kasisht 160 orëve, që i ka dëtyrë me përshkrim të vendit punës, duhet 500 orë me punu me i mri që ato shtesa. E 500 orë është gati 24 orë, 24, një mujdit. Po, ka e drejtorit policisë për delë 1522 euro. O, është e pa mundur. Po, pa shtesa i ka aty. O, është e pa mundur, në manë. Shtesat nuk numrojnë. Por, shtesat o shtesat. Ata njerëz janë që ka nëjnë logore me jafë. Me ditë tana, sigurisht e dini. Nuk është diçka që i hajde po prodhojmë fakte alternative. Po e thujmë një fakt, polici i Kosovës pagën mesatare ka 525 euro, dhe shto du të me ditë publiku, jo me dalë me genjeshta, ministrin brendë që më genjenë për pagën e policit, ministra jashtë me genjenë për diqka tjetër, dhe nështë se ka amnin asuacion. Shine ju, me genjeshta së ndurët këj venë, qeveriset veni jurë. Edhe këtu ka, alo vazhdojnë njerëzit budalen, me besu në do genjeshtarë. Cilët mundohen me prodhu faktët cilat tënë të pa qena, sepse nuk ka birë nane që mund me justifiku që të rogë 2200 euro. Nuk ta rogë, shi që fa ka thonë, të ardhore mesatare mujare, po gjatë këti vitit, zyrtarë që protestuar sot janë bitë 2200, nuk ka thonë pagë, po ka thonë që ato që i kanë grumbulluar, me një farë forme, me shtesa, pa shtesa, me këto. Qolak edhe kjoj manipulim është? Nuk e di, mos kanë morë edhe vitra. Kushtem në ato mujtë të shajtë që jonë, se s'pë di kur japin vitra. Po? Mos kanë morë këta vitra, që i kanë bo që ka shumë pare. 2200. Po është e pa mundun, edhe me rrë shtesë, mos me hjeku një formën 24 rrë, 24, është e pa mundun që ajo po. Qolak, shfar fletë kjo pamje? Organisht e pastër. Shfar fletë kjo